Edhe kalojmë ke një polic. Edhe polici, urdhro? Po pse më këtu e le, këtu e le këtë punë, mo. I ka fut kokën mu këtu afër qafës një shoqes vet aty edhe i flet e i flet. S'ka pas ku me, s'ka pas ku me e kap tjetër edhe edhe e ka edhe e ka gjetë rastin këtu ke Shqipëria 2030. Po mirë më rregull. Të gjitha bashkë. Të gjitha bashkë. Trashëgoheni, po edhe po edhe po u trashëgut. Po ça, po tashi, po ça m'i ngre dhe ato dy gishta tashi, apo për të thonë që jemi dy, e mora vesh jeni dy. Po ça m'i ngre ato dy gishta? Ha? Shive. Shive. Do jesh i Lulit ti ke ardhë për ke ardhë për të për të pa atmosferën. Shumë mirë ke bë, ulu tash. Ashtu, bravo. Po karrige s'mund të kesh ti, ti, ju jeni për të në kom, për të ul, ulemi ne. Kështu që rri me ne, puno me ne, bashkëpuno me ne, voto bashkë me ne dhe gjesh dhe ti një karrige patjetër. Për momentin do rrish në këmbë tash. Apo u bëne u bëne xheloz për atë që ke përpara. Janë janë bo si kështu si si zogjtë e korbit i kalon Luli rrugëve një knej një anej.